Do të flasim për një botim të ri, të cilin unë kam në duar, një botim që vjen nga Lisbora Cani dhe titullohet Zgjoj demonët. Ky është libri që kam në duar, por arsyeja pse pikërisht Lisbora është në studio është fakti që në këtë libër trajtohet roli gruas në shoqërin shqiptare. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirësi u gjeta dhe shumë faleminderit për ftesën. Kënaqësi për ne. Pse Zgjoj demonët, Lisbora? Zgjodha pikërisht të titull Zgjoj demonët, për shkak se libri im flet për historinë e femrës në shoqërinë shqiptare. Dhe si që dim, femra është ajo që mbart ose karakterizohet në gjenezë nga mirësia dhe brishtësia e saj dhe nga rrethanat e jetës, shikojmë që shumë heri duhet të mbes një ëngjëj në mes të djajve. Si ka lindur tek ty pasionit të shkruarit? Pasionit të shkruarit ishin pikërisht orët letrare ose të themi në ora e letërsisë në shkollë. Po pikërisht ora e letërsisë dhe ishin pikërisht koha e lirë atëherë kur unë e gjeja gjithmonë veten aty dhe kuptova që kisha pasion në të shkruar, sigurisht dhe komentet që merja her pas here nga mësuesit. E ke filluar me poezi, me tregime, me novela. Si kanë qenë fillesat e tua? Fillesat e mia kanë qenë poezi dhe mbaj mend që shkrimi im i parë ka qenë poezi, më pas mese, por libri im vendosa që ta shkruaja me novela. Për shkak se libri përmban një shumë llojshmëri ose të themi përmban 5 novela. Jan 5 novela, të cilat kanë të njëjtën tematik, pikërisht rolin e gruas në shoqërinë shqiptare. Po, përmbajnë të njëjtën tematik për rolin e gruas në shoqërinë shqiptare, por të zhvilluar në mënyra të ndryshme. Ku flitet për pjesën e bullizimit, për kalvarin e dhimbjeve të themi që i duhet që të kaloj gruaja në shoqërinë tonë. Si i ke quajtur novelat, se po përpiqem ta kërkoj dhe e para është novela e parë. Po, novela e parë. A nuk i ke vënë emra, thjesht novela e parë, e dytë, e tretë, e katërt, e pestë. Po. Po pse kështu? Po, sepse mendoj që për gjitha titulli përshtatshëm është Zgjoj demonët dhe nuk doja t'ia prishja. Më pëlqen shumë. Ndërkohë, ti aktualisht je studente për financë, në mos gaboj, për ekonomik? Po, jam studente viti i parë për financë bank tek Universiteti Epoka. Në rregull. Si e bën këtë lidhje ndërmjet financës edhe të shkruarit? Financën e mendoj si profesionin tim të ardhshëm, por dhe të shkruarin e mbetet në kuadrin e një pasioni, të cilin unë do ta zhvilloj gjithmonë, sepse edhe aty e gjej veten. Edhe tek të shkruarit dhe mendoj që në të ardhmen të dy profesionet të themi mund t'i bësh shumë mirë. Do të bëj të dyja, po. Ke ndërkohë në dorë një libër tjetër? Je duke menduar për diçka tjetër? Po, un kam pasur një pauzë të themi 2 vjeçare nga shkrimi i librit tim të parë Zgjoj demonët dhe gjatë kësaj pauze kam shkruar një roman që dhe titullin ja kam vendosur, por po pres botimin e tij. Titulli i romanit është Ti më parë se unë. Dhe s'po zbulojmë shumë detaje. Jo, të paktën shumë pak nga tematika për të na rritur interesin. Romani, pa tjetër që unë e kam nisur si fillim me problematika për rolin e gruas dhe sërisht romanin tim, Ti më parë se unë, është një histori ku gruaja është kryesore të themi në qendër të po të librit tim. Dhe është një, të themi një histori dashurie, pjesa e romanit Ti më parë se unë. Por pa tjetër që është dhe një mbrojtje e femrës. E kuptoj. Çfarë tematika është të pëlqen të lexosh nga shkrimtar, nga autor të tjerë? Ku e përqendron përgjithsisht leximin tënd? Nuk është se kam do një diçka të caktuar të themi për pjesën e leximit tim, por më shumë më pëlqen të lexoj tematika të cilat përmbajnë problematika të ndryshme ose histori të ndryshme jetese të shkrimtarëve të njohur. Pra biografi? Po. Të shkrimtarëve po. Më shumë. Cili është shkrimtari i preferuar? Shkrimtarja ime e preferuar është Michelle Obama dhe libri i saj është një ndër të preferuarit e mia. Nuk përveç po, okay, Michelle Obama vjen nga jeta politike edhe nuk mund të quhet, po themi një shkrimtare e mirëfillt. Të kanë fjalën për shkrimtar të mirëfillt të cilët kanë lindur dhe janë projektuar për të qenë shkrimtar. Sepse Michelle Obama, në mos gaboj unë te libri i saj i parë, thjesht ka treguar eksperiencën e saj në shtëpinë e bardhë dhe edhe gjithçka tjetër apo jo, nëse nuk jam gabim. Po dua të di pak për të kuptuar atë se çfarë ti lexon dhe pëlqen të lexosh nga autorët e huaj, ndoshta nga klasikës, nga autorë të tjerë, ku do të veçoje, se kam shtypë një vajzë që shkruan edhe lexon shumë.
Po, pa tjetër do doja të veçoja Ismail Kadaren dhe sigurisht një ndimes shumë të madhe për mua e Tleva Kupsin, shkrimtare, e cila më mbështeti mua në çdo hap të karrierës time, të themi, si shkrimtare. Si e kanë pritur miqtë tu këtë libër? Çfarë opinionesh të kanë dhënë? Pa tjetër që ishte librimi parë, të themi, dhe edhe kritikat kanë qenë pjesë e saj, normalisht, sepse janë ata edhe vlerësimet kanë qenë mjaftë më dhanë nga miqtë e mi, nga ta afërmit, të them të drejtën ka qenë një habi për ta, sepse unë arrita të finalizoja një ëndërtimin që mua më ndiqte për kohë me radhë, që ka qenë shkrimi i librave dhe është pritur mjaftë mirë. Ku e shikon veten pas ca vitesh, po flas në fushën e botimeve? Në fushën e botimeve mendoj që ta shikoj veten si një shkrimtare e njohur patjetër dhe kujt do doje ti ngjaje? Do preferoja sigurisht Ismail Kadares, për që është edhe shkrimtari im i preferuar ose edhe Etlevës, që është një shkrimtare që ka pasur një karrierë mjaft të zhvilluar për sa i përket shkrimit të librave. Mendojnë që rinja shqiptare ka pasion leximin, i pëlqen të lexojë, ditës zgjedh libra të mirë për të lexuar? Në ditët e sotme shikojmë që teknologjia po e zëvendëson shpeshherë leximin e librave. Nuk mund të themi që nuk është pjesë e rëndësishme për ditëshmërisë tonë, sepse edhe unë vetë marr informacione të ndryshme, pasi me anë të teknologjisë na arrim që të marrim informacion për gjithçka që ne dëshirojmë, por unë personalisht marr vetëm atë backgroundin që më nevojitet për të formuar si person. Por në ditët e sotme shikojmë që librat nuk janë mjaft të preferuar nga rinia shqiptare. Është më shumë pjesa e teknologjisë, pra kemi një, jo të them baraspesh, por teknologjia mbi zotëron më shumë në rinin shqiptare. Pra duket sikur libri është lënë në harresë dhe nuk preferohet aq sa duhet. Është e keqe kjo, është? Po mendoj që është diçka shumë e keqe, pasi për mendimin tim libri është gjithçka, ku ti mund të lexosh, mund të frymëzohesh, mund të marrësh informacione të ndryshme dhe të formohesh si njeri, si person. Lisbora, unë të falenderoj shumë që ishe në studio, të uroj sukses edhe njerë për Zgjoj demonët, nuk të pyet atë cila është novela jote preferuar, sepse përgjithsisht kam kuptuar nga shkrimtarët që nuk është se i ndajnë dot kollaj ato krijimet e tyre, sepse në çdo moment ka një gjendje të caktuar. Dhe të presë përsëri në studio me shumë kënaqësi kur të dalë romani, pritet të dalë së shpejti? Po, së shpejti. Pritet të dalë së shpejti. Kështu që do kemi një arsye më shumë për të qenë në studio edhe për të lexuar edhe romanin tënd, ti më parë se unë, mos gaboj. Të falenderoj shumë edhe të uroj shumë suksese edhe në fushën e studimeve të tua, duke qenë se është fillimi, ti ndjekësh me sa më shumë rezultate të larta dhe të kesh sukses. Ju falenderoj shumë dhe unë dhe ishte kënaqësi shumë e madhe të jem pjesë e emisionit tuaj. Edhe për mua, faleminderit shumë.